Pjesa e dytë dashur miq në një studio me të vërtet të elektrizuar. Gjatë publicitetit çfarë s'ka ndodhur? Osmani, parrulla. Ka pas një parrullë në stadium që unë s'e kam parë. Dhe... Ja ta tregojmë ne tani dhe jep një koment. Skënderbeu i dënimeve apo Hamzaj trukimeve. Natyrisht që kjo vjen nga tifozët e Partizanit dhe është ka nota e tifozave të Partizanit brenda. Si i përgjigjesh tifozave me estetikë me etik? I përgjigjem tifozave thadhe tani ish pari që me Dinamon e Zagrebit sigurisht kanë qenë edhe gjysma e këtyre për na parë në Elbasan. 100%, 100%. Jam i sigurt që kanë qenë edhe këta me kundra Dinamo Zagrebit. Po nuk kanë bërë tifo, po janë ndjerë krenar. Ta që kanë zirë të parullu në ndeshë. Okay. Ne do këthejmë i këndeshë, që kështë për thëmë për ndeshën ti se... Për ndeshën e sotme, për mendimin tim të duja skuadrat bënë një lojtë mirë. Edhe faktikisht, përsa i përket pjesës parë, spikati Partizani, me thënë drejtën. Po? Me gjitha të, unë e prisja, nuk është për të abitur edhe që Skënderbeu lufton vetë, lufton fort për skuadrën e vetë, normalisht se jo më kotë kryeson klasifikimin edhe me diferencë thellë pikësh ndaj skuadrave tjera. Edhe për të luftuar vetë, jemi ne skemi kështu që vetë luftojmë gjithmonë. Po tregoj që jeni ekip potencial. Po pse ndër prezencë? Si çu ke ti këtu që po të mbron? Po tu të çaka kës mani, po tu të lutem. Vazhdoi se shumë mirë, po do ikin nga studio fare ky. Po ta përzejm fare në këtë. Pse? Vetëm Osmani, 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 vetëm futboll, do flasim për voleybollin. Do kthehemi ke voleybolli vetëm se. Vetëm Osmani që është në korça. Do shohim. Nga mizi tre violat me Eminin të kësaj ndeshje, pastaj gjithë vëmendjesh këtu. Premtim. Mos e hedhën vetë korça se do t'i futemi dhe voleybollin. Jemi çka kemi shpejt tre raste. Tre raste kemi rënë. Do t'i marrim edhe këto kupa që ke fituar. Jo, ka qenë keq, kemi rënë. Po si ishte si vjen? Nuk mund. Ne kemi patur mendjen nga voleybolli. Skënderbeu për febra ka pas ekip fort. Sigurisht atë shpë. Sigurisht. Ka qenë luaj vet. Kjo ndeshje 20 ditët e fundit. Lenci, fjala për ty. Po gati, ja ti nxjerr Glendi. Fol pa me rakse, dali vetë pa me, ti fol tu. Kjo ndeshje s'ka pasur shumë probleme, sepse në futbol zakonisht kur ka probleme zona... Kemi një gol të anulluar Partizanin, gol janë anulluar, nuk po thuhet se arbitri i rabi Erbilit, më përpara po... Po, po, kjo është faul, është faul. Është faul dhe nuk... Po, është faul, pavarësisht protesta se kanë protestuar lojtarët, por që është faul. Edhe në fakt gjyqtari i RA, Birbilit se u dëgjua, nuk e di se ka se pse s'ka ndërmendim dyshim. Po, ai ka vazhduar për inerci, por që është faull, nuk ka dyshim te kjo. Ndeshja ka qenë edhe me 6 gjyqtar. Po, me 6 gjyqtar, ka qenë ndeshja ka qenë korrekte. Kjo sarina se quhet gol i anulluar. Jo, nuk quhet gol i anulluar. Jemi ke kartoni verdi te Lushit, ke ai rasti tjetër. Po, te Lushi ky është momenti. Kjo ndërhyrje e te Lushit. Po ky është faull, madje Telushi para. Do të ishte ose pretendoi që mund të ishte kartoni i dytë i verdh. Para pak minutave ka marrë dhe kartonin e parë për protest. Qartë fare. Do të thonë për 4-5 minuta. Ky këtu është pastaj kartoni i dytë i verdh. Kjo është për karton. Kjo ndryhje është kartoni i verdh. Do të thënë këtu është kursyer Telushi. Po është kursyer, por çfarë mase ka bërë arbitri? Duhet kuptuar, nuk ka lidhje masa sepse duhet kuptuar një diçka që në të tilla ndeshje që kanë një vështirësi ose një specifik të veçantë, edhe arbitri është më i kursyer. Edhe me kartonat. Nuk është e drejtë ta themi kështu si, por që është i kursyer sepse është kursyer edhe për ekipin e Skënderbeut. Kemi një rast Osmanit që mund të kishte marrë dhe Osmani karton e dytë verdh. Kështu që kanë ndjekur të njëjtën. Rasti i tretë është ky Osmanit. Po, në fakt nga që po vjen studio tha e vumë edhe ne këtë tha. Po, po, janë zorë Osmanit me qëllim, domethënë. Ja ku është ky është momenti i Osmanit, ndërkohë Osmani kishte kartonë. Po, edhe ky është. Me çanin, kishte karton të verdh ndërkohë Osmani. Po, ka një karton të verdh. Ta shohim edhe një herë. Edhe kjo është ndryshe sepse është me bryl. Domethënë me pjesë para kraut që nuk është bryl, se po të ishte bryl është kartoni kuq direkt, po është me pjesë e mendova apo jo. Edhe një herë, ndryrja me para kra që ti. Po na, nuk është bryl tamam, ha, nuk është. Po ti bryl direkt është kartoni kuq. Po grelës janë që shok ato, po se ka. Urdhro? Ka vakta për grelën. Jo, kjo është edhe një herë që të mos edhe një herë, ky është standardi që është ndjekur në këtë ndeshje dhe kjo është për të vlerësuar. Edhe këtu mund të ishte kartoni verdh. Ky është kartoni verdh, jo mund. Ky është kartoni verdh. Gjykimi nuk e ndikoi ndeshjen, po absolutisht, po ne duhet i themi. Hoxha, më fal, ne duhet i themi si raste që ti kemi. Nuk gjykoj. Jo, absolutisht jo. Ky është kartoni verdh. Sepse edhe pse Osmani e bën ndryrjen. Pra, arbitri ka kursyer dhe Osmani këtë rast. Po, pa diskutim. Okay. Por kjo ndeshje ka pasur pak raste për të diskutuar. Okay. Redi, një minutë vetëm për Partizanin. Lutem se ne sfolëm për Partizanin. Na fut pak çfarë ndodhi me skuadrën. Në lidhje me këto raste, meqense do të thonë që ndeshja më e rëndësishme e javës, do të thonë për futbollin është miq ndeshje të tilla të mbaron 11-11. Por kur ndodhin për shembull raste të cilat janë flagrante për shembull, edhe për mbarvajtjen, por dhe për disiplinën. Për disiplinën militare mirë është nxirret e verdha. Për mendimin tim, që një arbitrim i mirë i cili e çoi ndeshjen që skuadra të përballeshin me njëra tjetrën pa tërë. Ishte një menaxhim i saktë, një menaxhim i mirë i ndeshjes.
Partizani, them drejtën, luajti mirë në pjesë e parë. Pritin, në fakt, që të bënte lojnë, që të jep të tonusin, por nuk është njësoj të presë dhe njësoj të realizosh. Ata realizuan, që një pjesë e parë ishe me intensitet dhe meritën shumë të lartë. Që një skuadër cila person të lartë, ishe agresive, po themi ishe kërkuse, dite e nxirte topin në mënyrë të qartë, shkoj dhe në finalizim disa herë, por është pak për të fituar në një skuadrë e cila është një skuadrë me shumë cilësi brënda. Në pjesën e dytë, me njerës e Skënderbeu, e thashtë mërë para, me njerës e Skënderbeu fillon të futin lojnë e saj, Partizani bëjë shumë i vogël, bëjë shumë i brisht. Dhe pikërisht kjo ishe dhe ajo, po themi, dopsia e Partizanit, po edhe limitet e Partizanit. Unë kam thënë për para rreth 2 muaj që Partizani më pëlqen me mënyrën se si është krijuar, sepse ka një specifik kampionat këtij viti që them drejtën na është një dritë në fund të tunelit, sepse kemi pasur shitjet lojtarëve në kampionatet kaluara, po themi Latifi që ishte një shitje e paralajmëruar sepse ishte një ekip i tërë që punonte për atë, apo Nimaga më parë ku ndodhte çfarë, por tani na iku Abaza që është një lojtar që është produkt i kampionatit dhe jo një skuadre të madhe, po themi. Flitet për Gurin, që është një lojtar shumë cilësor, Uzuni i Laçit, po themi. Pra, ka disa lojtar të cilët ka interes për ta. Mora vesh dhe për një lojtar tjetër prapë që ka interes që po vinë, pra. Dhe më pëlqejnë të skuadrat cilat riskojnë të fuzin dhe lojtarë të rinë. Base, jo t'i fuzish me zorë, po t'i fuzish dhe t'i integrosh, t'i fuzish mirë. Skënderbeu në këtë drejtim ka një farë mangësie në këtë kampionat që s'ka pasur në kampionatet e luara, sepse për shkak të shikon te Partizani, shikon Jasir Hasani, për shkak që ka momente që kap topin që don ke qefta shohësh, po themi, ëh. Pra ka një farë vitaliteti, ëh, në këtë drejtim. Okej. Profesor, shohim një gjë bashkë me Hasanin, është minuta 36, edhe ti si jep Partizani, edhe si ish lojtari i Partizanit. Ja, jemi duke parë këtu minutën e 36. Është Hasani, bën këtë hyrje mos sa të bukur këto Moredi, se ti kjo kthesa në vend me njerëzme. Gerti. E vetëm një herë që u tentua vertikalizimi ose shumë pak, domthonë për të hyrë në zonë trepsisë. Po mënyra si e bën ashtu që bukur në fund në vertikalizim. Domthonë po thuaj se nga dy ekipet nuk është kërkuar fare. Gjatë gjithë kohës kërkoi nga pjesa ansore vertikalizimi s'kishte fare, thellësi s'kishte fare. Shumë pak pati Partizani pjesën e parë dhe ato herë që e bëri dhe rrezikoi për gol. Ndërsa Skënderbeu pjesën e parë ishte inexistent fare, pothuajse s'luajti fare. Po ky trajneri kroat që flitet gjithanë më Gerti. Ke parasysh doli është një trajner kroat për cilin flitet gjithmonë, nuk e di, Tosic. Po, keni hoxha ne kanë ide për këtë që e pam vetë stadium sot? Po, në flitet që mund të jetë trajneri te Partizani. Po vetëm zëre medjes. Në fakt, gjërë, ajo që unë si e shofë Partizanin është që këtë vit, Partizani duhet këtë nëzirë mësim nga viti kaluar dhe duhet filloj që ta një të bëjë skuadrën për sezonit tjetë. Duhet asë duhet apërë. Kushtë e të është një Tosic. Tokic. Është një trajner. Është një emër që flitet. Po. I nivellit... Kam pas në ekip. Mesatar. Ka rrit bashkë me ty, pra. Se edhe me një emër tjetër... Po, ka rrit bashkë me ty, pra. Po, dhe pëti së dhe, luan redi akoma, tha? Jo, a jeshtë disë ku redi që. A jeshtë që moshe jam, mëse? A jeshtë 56. Po, të kemi parasur, ka që një kohë ku trajnerët kurat po vinin në Shqipëri dhe erdhën në fakt trajner shumë mirë. Po ka pra ka një link. Mes tyre ishte Dalić, që tani është trajneri i Kroacisë, duket pak në besoj... Këtë tokë shumë duke se është trajneri i dyti i Lokomotivës Zagrebit. Po ka qënë trajneri dhe ka qënë në Superligën Kroatë. Ja ku e kemi për ta ilustrojmë, sepse... është trajneri mirë, por gjithë problemi është... Është ai pa flokë, o? Jo, është ai menaxheri. Është ai gjati se është menaxheri, më shumë betroni. Është ai gjati me flokë. Tokić është një trajner me, do më thonë, me eksperiencë në kampionatin kroat, sepse ka drejtuar skuadrën e kampionatit kroat, gjithë problemi është çfarë projekti ka Partizani dhe a ka vënë mend nga ajo që ndodhi vjet apo jo. Se pastaj vjen tek ajo pika që s'ka faj Skënderbeu, pse si vjet luajti 14 ndeshje në Kupën e Evropës, dhe kur gjithë ne menduam se këta u lodhën, ata vazhdonin dhe i marrë shtepër. Ky është gjithë problemi. Që këtë vit duhet të nisi përgatitja e Partizanit. Partizani ka një bërtham shumë mirë ku mund të mbështetet dhe duhet ta rregulloj. E para herë ti mbaj ca element se i ka vërtet. Unë kam frikë Hasanit se mund të ikej. Kthehemi dhe bëjmë atë që Gzimi ka filluar ta vulçej kot e fundit që ka jetë për te futbollit.
pa shkrimin tënd ke student i gzim. E përdora, e përdora. Pas kaloi Ketuci, do duaj që të dalim një sekond, sepse me të vërtet meriton voleybolli. E përdora sepse ishte vendi dhe i thash edhe Tucit që neve ja kemi me hile voleybollit. Sa herë që vjen kupa, sa vjen finalet, neve bëjmë me voleybollin. Nuk e ndjekim gjithë vitin voleybollin dhe këta nuk janë prezant në studio gjithë vitin. Sepse ti ke thënë që procesi studio për gjithë sportet. Është për gjithë sportet. Sa ne vuajmë vetëm nga futbolli dhe nuk i kemi bërë reklamën e duhur. Tuci, fjala për ty, po para se të marrë fjalën. Ne do të marrësh do të them edhe diçka. Se më tha njëri që kishte vjedhur shprehën e Manushit tha. Për kë shkrimi. Se kisha filluar shkrimin, domethënë që ka jetë për te futbollit. Shpreha është e Manushit në procesin. Nuk është vjedhje, thash kur i detyrohesh me emër, pasaj këtu kanë janë zhduk vjedhje, thash. Se më përpara ai duhet të thonë ai duhet, kurse tani i thon çka thot. Okay, eci. Po para se të flasë Tuci, do t'i themi gjë atit. Ti e di çfarë profesioni bën Tuci në jetën e përditshme? E di ku punon? Hidhenjë, jep një mendim. Doktoresh, inxhinier, çfarë mund të jetë Tuci në jetën e përditshme? Mësuese. Lash e Bosman, shifën sy dhe vendosë se më çmend. Jo, po e nis nga kupa. Nga kamët. Ha, kamët është voleybollista ajo, 2 metra, s'ke qitë fugocës. Menaxhere apo? Çfarë menaxhere? Është në gardën e Republikës dhe merret me sektorin e vettingut të gardës Republikës. Kujdes Osman. Edhe ka me 33 faqe formulari. Na shpjegoj çik historinë e kupës. 33 faqe formulari ka garda Republikës për vettingut. Tuti çfarë ndodhi Partizani, ky rikthim ke kupat. Hajde, shpejt e shpejt tash. Partizani kishte një vit shumë të suksesshëm këtë vit. Edhe fitoi të dy kupën e Shqipërisë dhe kampionatin. Një emocion shumë i veçantë për të gjithë klubin e Partizanit. Shpresojmë edhe tek meshkujt të jetë e njëjta fitore. Finale e bukur. Partizani Erzeni është finale shumë e bukur. Shumë finale e bukur. Ti një për Erzenin, është po? Po të ndërpres edhe këtë radhë, s'ka. Po fituam edhe ne kupën e Shqipërisë, i bëhet ta bëjmë superkupën me gocat e Partizanit, finale. Ti jeni të sigurt që do humbisni? Jo, po normale do mbazë, që e minet fitojnë. Shë që... Oke, po se do që mund të fitojnë... Osman, po se të fritë më të ucit. Gjysma do tjetë si puna e latë, që në që se nuk fitojnë do ju rafi në drug, që që do jetë edhe me gota, që se... Tuzi, po mundohet lëdhen, pas sa vitesh vjen kjo, se ka interes? Pas 64 vitesh. 64 vitesh? Po. Që mungon të këtë Partizani? Mungon të këtë Partizani. Ja arriti Rrushovit, ishte një sukses shumë i madh. Falenderoj shumë dy trenerët tanë. A ti themi me emra për trenerët? Roland Taren dhe Ilir Sanasin. Po. E përshëndes shumë zëvëns trenerin. Zihem shumë atë. Edhe thashtë do të them të Manushi që të përshëndes e zihemi shumë bashkë. Edhe pse duhemi shumë. Po Barleti, si e sytë Barleti mas 4 vjetësh? Barletit e thujem se i morëm dy lojtare. Pasusin edhe liberon. Edhe pse këtë vit bëri një përfasim jashtëzakonisht mirë. Dhe kishim një finale vërtet shumë rivale, lutem bën një lojë shumë të mirë, po gjithmonë fitojmë më mirë, ose ai që gabon më pak. Edhe ja arritëm qëllimit. Si keni planet? Kush e mban klubin me këto problemet, si keni qenë me? Deri tani nuk kemi ndier probleme për momentin, sepse presori me shefin e klubit, me ata që janë mbrapa, kuinta vizitemi neve, na kanë mirëmbajtur, po. Planet si janë për vitin tjetër, Kupat e Europës, gjëra si këto? Kupat e Europës mendoj që do marrim pjesë. Po, do forcohet ekipi? Patjetër, patjetër do marrim shumë lojtarë që të paktën përfaqësohemi dënësisht. Por e kam Osmanin që Korçën e kemi rraf gjithmonë. Gocat e Korçës i përshëndes shumë, e kam shumë xhan, po e kam me Osmanin se më ka rraf sot Partizani. Do të bëni ndeshje me çunat? Po, me çunat. Se këto do çunat i rrafin. Voleybol të rref Tuci. Ka dhe rrjet mes që s'na rrafin dot, se me rrjet do lozim, kështu. Ore, më falë pak, stop. Ajde e edhim sfidën, në rast, nëzirë një dyshe për volleyball në plajë. 5 centime unë e bëj, apo duhet me 6, unë se di, me 6. Me 12. Me 6. Me 6, e bërë një 6 që kundër gocën dhe Partizanit dhe fitoni, mendo? Pa, me që nesër. Qa e ti, zhytë, sa pas të, qa e ti? Po, ku di unë do rria, qa mu tjetë kërë? Në në jemini në arbitër. I 6. Shme do batër unë fitoni. Po, unë po. Oke, Tuci, kejnë e gjë tjetër, apo hecim edhe pasaj për ndryrën të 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 Cimi ke garda, o tromë. Te garda? Jo, qa kemi, ke voleybolli, rim pak e voleybolli. Te voleybolli, do thoja që ky vit meriton shumë që të publikohet për Partizanin dhe ju që t'i bojnë një gogja reklam. Edhe si ky vit... Ty me dy kupa këtu s'ka bova kino një. Shdo, të për ti qka? Ha. Po, tifozët, i keni pas gjithë vitin apo janë si ne, që vinë vetëm finale. A, këtu më preke. A. Tifozët kishim vëtëm në pjesën e fundit kampionatit, pjesën e kupës. Edhe momenti që ne, kampionati që ne morëm kupën e fundit,
Do doja shumë që të kishim gjatë gjithë vitit se jam goc e rritur edhe se ose sportist e rritur gjithmonë me tifoz nga Minatori i Rreshenit, që gjithmonë kam pas tifozët nga mrapa dhe kur i kam, më sikur më duket lojtari tet në fush. Edhe ashtu ishte për neve dhe ndeshjet e fundit. Dhe edhe i përshëndes. Po dua që të jenë gjatë gjithë kohës kampionat. Të jenë gjithë kohës. Tutsi do të kemi. Vetëm një gjë më bën përshtypje tek të dyja trofe, to janë kupa dhe kampionati. Po. Po janë një lloj, nuk e dallohet cila është kupa. E ke plagën, ke plagën. Po. Është. Po ka një simbolikë ajo më burr që dallohet. Tani mirë kanë bërë se Partizani ka kohë që s'e ka marrë. Detaj. Po mirë, ne jemi mësuar me Dinamon që i merrte kështu nga tre çdo vit, po. Po pra, i ka marrë gjithë me shumicë. Po, tifoz voleybollit, po them tutsi jam dhe unë. Shumë i zjarë, se i kam të dyja vajzat voleybol, kështu që wow. I ndjek gjitha ndeshjet. Me kë ekip janë gocat? I kam me Trajmi Altin, Mërtirin. Po kë, është privat? Po nuk janë të vogla, nuk janë akoma. Inshallah bëjnë ata sportiste, po jo si bëba sportiste. Ka tifoz, ka edhe. Gja, kështë një gjë për thëmë për ekipin e gocave të voleybolit tu? E, për gëzoj, jo, morimet më të mira. Mua më përqen shumë sporti voleyboli, edhe... Muka, vjen mirë që kanë arritur fitore. Sa kështë ti me Barletin që të shëti thojë tucit? E tha vetë, ja ka marrë lojtarët më të mira. Do thënë kjo është gjithë thelbi gjithë. Po, kishën dy lojtarë. Partizani doli kampion. Mendoj. Partizani kishte dy lojtarë. Kjo ishte një nga arsyet që Partizani doli kampion sepse ja mori Barlin. Tutsi na e dritë jeshile për të kaluar herë ke futbollin. Patjetër. Dritë jeshile on block. Gjithë golet e tjerë kampionatit pastaj Jemini për Super Moviol. Kthehemi shpejt. Gjoa. Nëse ka një skuadër që mund të meritoj titullin e fituesit moral të këtij kampionati, ajo është padyshim luftëtari. Duke lënë më njanë Skënderbeun i pakrahasueshëm me të tjerët, këtë vit luftëtari ka qenë skuadra që ka surprizuar më shumë. Ndeshje të bukura, futboll sulmues dhe lojtarë që rriten dhe shiten në Europë. Skënderbeu mund të ketë ndikuar në fazën finale të kalimit të Crystal Abbasit në Belgjik, por merita kryesore është e luftëtarit, skuadër që e mori kur nuk e njihte askush dhe sot fal lojës së saj. E bëri më të mirin e kampionatit. Abbasaj nuk ndalet së shënuari. Edhe këtë javë në Shkodër bashkë me Bregun tregojnë tjetër nivel futbolli për kampionatin. Pas golit të parë të shënuar prej tij, Bregu shënoi të dytin, një manual i kundër sulmit i finalizuar nga Vlonjati. Luftëtari është bërë një kandidat i fortë tashmë për Europën, aq më tepër pas barazimit të Kuksit me Laçin, një barazim mes dy skuadrave që urrehen me njëra tjetrën, dhe kjo pasqyrohet nga tifozët në tribuna por dhe nga agresiviteti në fush. Këtë radhë me gjithë pretendimet e Kuksit ndaj gjykimit, barazimi ndoshta ishte rezultati më i drejtë. Ashtu siç ka ndodhur edhe në ndeshjet e kupës, por aty ishte Laçi që kishte fatin të kualifikohej në finale, si pasojë e golit në fushën kundërshtare. Nervozizmi i kësaj radhe shkoi deri aty sa dhe trajneri Pakult u pa në limite për vendimet e gjyqtarit Meta. Në fund, Kuksi duhet të falenderojë dhe portierin Frashëri që e mbajti portën e paprekur dhe vendin e dytë të pacënuar deri tani. Ndryshimi i trajnerit në Vlorë solli impaktin e dëshiruar. Lojtarët në fushë reaguan dhe ndaj Teutës e kthyen ndeshjen nga 0-1 në 3-1 për të bërë një fund kampionati më të qetë. Blerja e Janarit, Muarem shënoi 2 gola. Ishte lojtari që po prisnin më shumë tifozët Vlonjat. Me 10 pikë diferencë nga zona e rënies, flamurtari ka larguar frikën, por nuk ka përmbushur ende asnjë objektiv në këtë kampionat. Kjo është shumë pak për ekipin që është ndërtuar në Vlorë. Fitore dhe frymarrje për Kamzën që mundi lushën 2-1, por jo pa probleme. Barazimi i Sefës vuri ekipin në vështirësi. Por plaku e zgjidhi duke shënuar golin e dytë. Gara mes tyre Vllaznis dhe Teutës do të jetë ashpër deri në fund, aq më tepër që tani fillojnë dhe duelet direkte. Shohim pak sinematin e tabelës sepse këtu gjërat në fund të tabelës janë koklavitur në mënyrë që smeret vesh. Skënderbeu, Kuksi, Luftëtari, Partizani, Laçi 43 pikë, nuk ka shumë surpriza. Që nga flamurtari 20, Kamza 37, Vllaznia 33, Teuta 33, Lushnja po duket sikur... 23 flamurtari. A, më falë, është gabimi jone, ke drejt jubi. Është 23 flamurtari. Kështu që Kamza, Vllaznia, Teuta, këtu do vendoset kush do jetë skuadra e dytë që do shoqëroj Lushnjën. Pra, ka një darë, është drejt, është ndryrë e sa kjo e red jubit. Sirvati, një koment se duket sikur nga java një javë ndryshojnë ekuilibrat në tre vëndet e fundit. Të pak të në Vllaznia Teuta në dy vëndet mbi Lushnjën. Si me ndonë? Në fakt është... Fatkeqësi që gjithë javë për para, gjashtë javë për para, ne merim me Rënje, nuk merim me Kreon. Kjo është ta kapësh kokë poshtë kampionatin. Dhe të gëzohemi fundit. Garas në fund, për gjetur atë që na mungon shpeshherë, futbollin e vërtet. Dhe inshallah i lejmë domethënë që dalin natyrshëm skuadrat një kategori më poshtë, sepse
E gjitha jo që thot dhe, që tha dhe tane, që mungon njerëzit gjërët, është dhe më thënë që të vendosim njerë e mirë, që të pak të mos fusim e duart në futbol, që kush dali dhe nga kategoria, tjetë një dali naturale, jo me kompleksin që dhe ishte paracaktuar si viktim. Redi, parë se ka lukin Aviola, mi mirë kuptimin e Emilit, dalin pak e këto gollat e Bregut dhe të Abazet tek luftëtari, edhe në fillim kronikës e skuadrë që meriton do është atë kupën morale të këti kampionati. Ky është goli Abazet, goli parë. I më duke folë gjithmonë për luftëtari, të skuadrë që tashmë është bërë simpatike për gjithë. Jo, futbolu që i bënë luftëtari, dhe përën i favorizon edhe afsit po themi individualet të këtyre lojtarëve. Sepse janë përmirësuar shumë të dy, edhe Bregu dhe Abazet. Në qose, po themi, në vjet apo në fillimet e kampionatit, pak bënin fazën mbrojtëse, ose pak ekipi luftëtarit, po themi, kishe soliditet në fazën mbrojtëse, po të qikosht tani është një skuadër që ka fituar ekuilibër. Pra, nuk pëson gol kollaj, ka një farë soliditeti, ka një filtër shumë të mirë me sfush. Tani ndalim pak e kjo më falë Jobit të ndërpres, po kjo kundërsul me dy vetë, më shift qa qartësime, shiku shkon me vrapë për të kërkuar pasin. Eva, kjo është keqen, ola. Nuk dua të cilësia e lojtarëve që ka përpara luftëtari, po edhe me sfush, edhe lojtarë me sfushor, po themi është përmirësuar shumë edhe në mbrojtje, po themi atë mbrojtje në majtë që kanë marë tani. Pra është bërë një ekipë shumë i mirë. Dhe shi Vllaznia, se që bënë tifozëria e Shkodrës. Dhe fjalët e mira janë për gjithë lojtarët avancuar, po themi dhe për Rocën, edhe për Bregun, edhe për Abazen që dihet tashmë, por këtu do thonë është për të folur çik dhe për impenjimin e Vllaznisë, po themi dhe fazën mbrojtje të Vllaznisë. Pra neve duhet na pëlqen të ekzaltojmë lojtarët e mirë Bregun, Abazen, sepse golat ishin në premtim shumë të lartë. Por do thonë një skuadër e cila po lufton për kategori, do të psoj një kundërsul, do të cilën janë 5 kundra 2, po themi, dhe pëson gola që kollaj, është që ka alarmante për atë skuadrën vetë. Unë e thashë dhe një javë mërë pare që nga të treja skuadrat, më pak e favorizuar, jo teknikisht, sepse teknikisht Vllaznia i ka cilësi të jetë të luftoj për Europën, po për impenjimin që kanë, do të thënë, për dëshirin dhe motivimin, e shikoj shumë dërështi situatën. Gerti? Unë do thosha, jo vetëm Abazaj, apo Bregu, apo edhe i Shkurtaj, po përmendimin tim është i vertikalizus shumë i mirë a i Roca. Roca e. Po të shikosh dhe golën e dytë, do thënë, manuali është i ti. E qartë, është e vërtet. Një prejë e tovi duke vetëm thjesht me, po thuj se parë fare, do thënë, me shalve. E përmend i redit. Dhe shumë ndeshje, po do thënë, ka vertikalizime të shkullqyra. Edhe, Manush, edhe diçka tjetër. Kjo Gjirokastra, kur kishte trajnerin e uaj, me eshim se ne i kemi qef qik shqiptarët, kur është i uaj, i bëjmë reklam edhe shpare, do vi trajneri Partizanit, do vi kuj Kroati e këshu, edhe arrojmë që është Klevisi. Edhe tani, për shumë, kur ka qenë të Gjirokastra, trajneri uaj fliteshe dora e këti e dora ati. Tani që ka vajtur trajnera San Lika, meremi me këta, vërtet janë shumë... Ima, kemi përmënda San Lika. Jo, në regu, në regu, ta janë shumë lojtartë mirë. Normalisht, po duhet edhe trajneri që të banë grupin ose... Kur ka një gjithë, po neve themi që ka fituar soliditet në fazën mbrojtësi, do thëmë, aty është puna e staf, nuk ka pse të... Kjo indirekt qonë ke... A ishtë derivat. Sa ligën asise... Ekipi Gjirokastër s'ka vërtet të tarë... Kur fritet për një skuadër që ka e kulibre, po e të mirë... Janë edhe shumë... Merita dhe stafit është bërë, do thëmë... Timonieri, trajneri... Mo të ngellet në fakt me rak që lojtarë, prodhim tipika me nëtë shqiptarë, që është Kristal Abazaj dhe Bregu, nuk i pam të luane një skuadrë nga skuadrë më dhatë të Superligës. Pra, janë të gjitha gjasat që ata të levizin nga kampionatën dhe i pam njëre nga Elbasani, shkojt e luftarin, në varim të shikon e Skënderbeu, të Kuksi, apo të Partizani, që shpenzojnë shumat më dha për të sjellë lojtarë që janë në nivelin e këtyre, ndërkoj që po të investonin aty, sigurisht do t'i nxirin ato para dhe besoj Skënderbeu e ka bërë. E ka bërë këtë gjithë. Flasë që t'i shikonin ato nivele. Mosha ka qenë të Partizani. Po ne nuk arritëm do t'i shojmë dhe me të vërtet më ngjelet me rakë, do më që lojtarë këti niveli. Jo më larkë se sot mas dite, një lojtarë tjetë që ka luftë Skënderbeu, Bernard Berisha, ka shënuar golin e tretë me Akmat Grozin, dhe në hëndë ke qëtë të shofërsh, jo thjeshtë atë i lujnë tre shqiptarë dhe ka e skuadrë, por kërë e shefat të lojtarë dhe kërë e kujtojnë që ka qënë të Besa Kavajs, për që ka qënë të Skënderbeu, ato të dhurojnë një knajsi. Ndërko, e fundi që do e thosha në lidhje me të tabelën e ekspozitën që paraqite, unë janë narë kam bërë një status para zgjedhjeve dhe kam thënë që
gjithmonë unë e kam me sistemin, nuk e kam me skuadrat veçanta, që si mbash pa shikimeve që këmë bërë e janar, për fatë kishtë është e këtë vit skuadra që rrezikon të bjeri i Vllaznia. U duk në një moment si kur Vllaznia e hodhi lumin, për fatë keq, në më thënë, rrezikoj, sot është në ndeshje me Laçin dhe shumë decizive dhe do të nduket më vërtet që një skuadra më e vjetër e futbollit shqiptar të tërpsoj një traumë vërtet, mund të vi Tirana, po të bje Vllaznia poshtë. Unë e di pas se, do më thënë, ne kërkojmë të qojmë njërës në stadium, ndërkohë ato skuadra që kanë stadiume më të mira nuk janë, nuk luajnë Super League, dhe ato që kanë dhe tifozik më të madh nuk janë në Super League. Skuadra vetme që nuk ka rënë. Jo, ka rënë një para 40 ca vitesh, ka rënë. Po, ka rënë një Vllaznia. Jo, unë di që ka rënë. Vllaznia s'ka rënë. Vllaznia s'ka rënë asnjëherë tani. Ka rënë. Unë di që ka rënë. Ta kontrollojmë pak të Vllaznisë se kjo është interesante, unë e di kjo. Sot ka fituar 1-3 me Spartakun e Moskës. Po, fitoj. Po, goli i tretë ishte goli i Berishës. Kështu që, po ta shikojmë në këtë prizmë, për mua do më duket ajo finalja e vjetshme e Lore Boricit në Shkodër, Tirana, Vllaznia. Do më thënë, nuk duhet përsëritet prapë si vjet që do të detyrohemi të rrëzojmë një nga ikonat e kampionatit tonë. Ta shohim në kategorinë e parë. Po, mendimin personal, kam dhe do më thënë një mendim, mos do parë edhe kjo moduli i kampionatit tonë. Me numrin e ekipeve që kemi, se mase e shikojmë që herë pasere krijojnë probleme vit pas viti. Qartë. Mos do parë dhe moduli. Ka qenë me 14, ka qenë? Nuk i dihet. Po tani ka drejtë. Na erdhi informacioni me 1957-ën. Ka rënë. Vllaznia pas 57. Po ndahen. Gzimet di. Ka rënë një Vllaznia, po. E mbaj mend çka. Ç'i lidhur ti? Sorry. Skuadra e fundit që si ishte zuar ishte Tirana. Sa i vogël. Shpejtë ma Viola. Po Viola që e dija që tani ishte gazetarët më të mirë që merreshe me banda e këto gjërat e tjera, e dija. Po që e dinte edhe këto për sportin, për Vllaznin, për kërkon dhe nga sporti ka pasur të bando. Por ti di të rastisht njerëzit tuaj. Unë mbuloj sportin, jemi mësuar më shumë gjë për. Shikoj se ti ke qenë futbollist atëherë i vjetër tani, me gjithë rëndin, dhe kur vija për të bërë kronikën e sportit, shikoj atë tribuna VIP ata që ishin me precedent penal. Thashëm, pse merr me sporti, po kaloj merr me ata direkt. Ti shkon këtu për punën. Se po më merrni kontën, ja. Shpejt, mo Viola. Ora Osman, ne punojmë gjithë javën për këtë panel, mos kujto se është e thjeshtë kjo. Të lutem, mo Viola. Kjo është Laçi Kuksi. Këto dy ekipe u ndeshën vetëm mërkurë për gjysmëfinalen e kupës. Hajde, Laçi Kuksi. Dhe gjithmonë këto dy ekipe kanë pasur edhe luajnë fort, kanë pasur raste. Tu kemi Imamin në blok. Po, e dy shko drama dhe nika me... Kjo është... Ja prik, këta më shumë e blogun, ke Partizani, këtu ja prishën blogun. Po, këtu ja prishën blogun, po këtu kemi të bëme penalti për Kuksin. Sepse... Që janë ata, më katër vetër? Të dy lojtarë, po se shikonë në sinematit, dy lojtarë... Fati arbitri e shumë larkë, s'ka si sheftu. Jo, arbitri e shumë... Marë një, nika merë gurin... E lëshon njerë, e kap tjetëri, këshu që... Këto loj kapjesh janë... Kjo është penalti. Ja, po, eci me Partizani... Si e ka e mjë arbitri, më kjo arbitri del shpeshtë për kronika që si e të nëzi. Si e ka e mjë arbitri? Kredens ishe? Po. E tha Hoxha, meta. Si e ka e mjë arbitri? Meta. Si? Meta. Kredens meta? Kredens meta. Po, i pare lajmë një, po, si del këtë nuk të nëzë zirë? Se të bëj kornja? Edhe i ka parasyrë, sepse i ka, do më e shikon që ata e kam predispozicioni për ta bërë. Atër edhe njerë, se dëgjoj shpesh këtë një... Po i paralemrim duhet. Edhe njerë. Në një goditje standarte, në qofë se ndalon, në gjdo goditje standarte, paralemrosh lojtarët, i bje që ndeshja të shkojë 200 minuta. Po i qofë se bërë ata, edhe se nevoshim se jo. Më falë, lojtarët janë aqë të vetëdishëm, sa nuk mund të bësh dot mbajtjet të tila në zonë, nuk mund t'i bësh dot. Të re që të leta, se Osmani është edhe këtu që kemi, mund të... Ma mëzore me të kuqe. Po, kam të gjemë të kuqe. Kurse, po tje pranove, më. Kurse këto loj ndryrë është në zonë, nuk janë të justifikushme. Danit, nuk ka parlajmërime se gjova dhe javën e kaluar këtë në... Po në kukës. Rasti dytë është se duhet të bëhet një paralelizëm me ndeshjen e Partizanit me Skënderbeu. Që thamë diçka për menaxhimin e lojës... Për menaxhimin e lojës... Ka disa erë që kalohen edhe kartonat, por duhet të kuptojmë diçka që në këtë rast... Nuk mund të ta menaxhosh lojën duke dëmtuar, sepse nuk është problemi këtu për një karton të verdhë, se minuta 82, këtu ka rrezik të dëmtohet lojtari. Ai lojtar, fati i madh i këtij që ka kërcyer, se në qofse do t'i kishte kamë në tokë, ky mund të kishte psuar. Sevgjini është lojtari i ashpër, është shumë i ashpër. Ka shpërsëritur një lojtar i ashpër. Ky është karton pa diskutim i verdh, pa diskutim, por mund të jetë edhe më shumë se sa i verdh. Ky mund të jetë
kishte një ndeshje mirë. Por jemi në vetë të diskutojmë. Jo, edhe një herë. Ky është pa diskutim i verdh, po them orën. Se s'është dhënë në verdh. Diskutimi ku i fal. Edhe një herë më dëgjoj ta mbaroj se s'është dhënë i verdh, po them. Kështu që është pa diskutim i verdh, por që ky është. Por pasi ka mundësi që ky arbitri bën kështu gabime dhe çdo javë prapë gabime ky. Çfarë është ky? Nuk është javë, nuk. Po gjithmonë del ky më dha. Ai në çdo ndeshje ai është. Nuk e gjet fare ai. Çse ngjeti këtë temë? Këtë angas? Të temë. Gjithmonë bën gabime dhe prapë kemi çdo javë. Unë jam te komisioni i dënimit të arbitrave që ta di, unë se di fare si dënohen, si vësh. Shkoi jep vendime atje. Po patjetër. Ë kalojm Shqip qarë bon 10 minuta para kësaj, njëti lojtarë. Ke, pikërishë pra këtë. Njëti lojtarë 10 minuta para. Tu doja të dilja, se mi dha, shiko, se Glendi... Tu e mori një të verdhë. Ben një gabim, Glendi që mjep edhe rastet, mjep brapë, sepse duhe dhe në kjo në filim, pastaj ajo. Një pra. Por nuk mund t'jap njërë nga... E kapim që veshin brapë, duhe t'jap këte njërë. E qartë, e sakë. Po kjo qa është kjo? Kjo, këtu e ka marrë kartonin. Kjo është e kujgje më keq nga jo, sa përdeni. Dhe kjo... Sepse kjo është jetë o topi nga nga tjetër, a i shkon një orë nga mërës, dhe njërë ka edhe njërë. Kjo është e kujgje do më shumë sa dhe parë. Shiko, në qofë se unë nuk e them mendimin tim, nuk e se si e merë vesh të qajrës. Qajrës, ku e mendimin? Ta përvëndoj e mini mendimin. Ok, atës... Kjo është nuk është karton i verdh. Kjo mund të jetë direkt te kuqe kjo. Ja, pra dëgjoni jemi deri në fund. Ndaj thash se duhet bërë një paralelizëm me ndeshjen e Partizanit sot që janë toleruar për ca ndryrje, por këto nuk mund të tolerohen për të menaxhuar lojën, po them, në një farë feje që të mos dil më dal nga. Çfarë asistira kemi? Kemi te Vllaznia dhe te Flamurtari. Te Vlora, fillimisht ke Vlora. Po te Vlora. Një penallti e Teutës. Penalltia po e parë. E pretendon te Teuta? Janë dhënë dy, po. Kjo është penalti e saktë, edhe kartoni verdh, i shoqëruar me kartonin e verdh. Është e drejtë penaltia, dhe i ka dhënë në fakt penaltin. Ecim këtë tjetra? Po, ky është një rast pastaj pak që do të diskutim, sepse dhe kjo është dhënë penalti. Ta shohim të përsëritur dhe këtë? Është pak rast i çuditshëm si rast, sepse... E ka të rregjë? Jo, të bëj pyetje, e ka dhënë ansori apo kryesori? Jo, po duhet të jesh penalti dorë. Jo, kush e ka dhënë? Jo, si ka dhënë ansori apo kryesori? Nuk e di unë. Jo, si nuk e di. Si mendoni jemi këtu? Është rasti i çuditshëm për arsye se po ta shikoj sikur portieri ka kapur portierin, po. Po i ka ikur topi nga duart, i ka ikur nga kontrollator. Dhe pastaj ka kapur lojtarin, domethënë. Për tu nëse mund të jesh falli i lojtarit, domethënë. Sepse i ka një trup me të nduar. A merret faull kjo nga lojtari, sepse në qoftë se merret faull, kjo është penalti. Pa tjetër që merret faull, po unë shikoj sepse e kam parë. Jo, po ndryhyre lojtarit ke portieri. Po pa tjetër, po nga lojtari. Portieri nuk e ka, i ka shpëtuar dhe topin, nuk e ka. Se ka shpëtuar topin, është penalti. Po, atë po, atë po shikoj. Sepse në qoftë se topin e ka portieri në dorë dhe shkon sulmuzi, është faull për portierin, është thjesht. Në qoftë se ka kap topin portieri me, domethënë me të shpam, domethënë. Hajde të shohim dy raste fundit shpejt ke Vllaznia. Po, kemi se ke pasur punë sot. A, ka dhe këtë rast. A, ku është penalti e përsëritur tek Vlora? Kjo, jo, që duhet përsëritur. Kjo duhet përsëritur. Duhet përsëritur, në fakt, sepse lojtarët kanë hyrë në zonë. Sepse lojtarët janë futur në brenda zonës. Domethënë, shikoj numrin 29, domethënë është njësoj me atë që gjuan penaltin. Dhe në rastin që e pret portieri penaltin, atëherë duhet përsëritur. Okej. Okay. Kemi dy raste ke Vllaznia për ta mbyllur me Vlorën. Po. Kemi dhe te Vllaznia dy raste, janë më shumë për sepse nuk janë raste që përbëjnë që ka një pretendim për prekje me dorë këtu. E para njërë nuk duket ai ka rënë në dorë, po edhe sikur ti ketë rënë në dorë. E parë duket sikur ka rënë, po nuk e di më mund të. Po sikur ti ketë rënë në dorë, përsëri nuk është penalti sepse vjen nga kontakti te këmba dhe shkon te dora. Distanca afër tash. Distanca është dhe nuk ka ndonjë qëllim ai që të ndaloj topin. Ja dhe rasti i dytë, ja dhe rasti i dytë. Rasti i dytë është më duket se kemi ky rasti këtu që përsëri pretendon Vllaznia, po që edhe këtu nuk ka asgjë. Sepse mbrojtësi nuk bën asnjë lëvizje, mbrojtësi është, domethënë, para sulmuesit. Ai shkon te kapur pak dorën dhe duket sikur. Nuk ka asnjë lloj tani. Ja, pak këtu. Shikoj, futbolli është lojë fizike, nëse s'është tenis. Osmani na ka ardh në procesin një foto nga Facebooku juaj, nga Facebooku që është një video në fakt ku ju ka ndaluar policia rrugës duke ardhur për në kryeqytet. Jo, është tifozi i Tiranës, Alban Berisha, ka ndaluar ekipin edhe nga ka dhenë uj me stemne e Tiranës. Ajë, dhe më thënë një... Po, biles mua më ka premtuar që do të blej një palkput sporti.
Tash po se mbajti fjalën. Po trash Partizane. Do vi vetë tu do të them. Mbajtë ti për ato, më për ato shamish, kështu që ai është me mot shpati i Elbasanit. Qartë. Andaj vjen, bëra ai ka porositur me logon e Tiranës. Oh, interesante. Edhe meqense sot ajo plotsuan dëshirën, domethënë, me që Tiranës kanë direkt me Partizan. Besoj sot janë kënaqur edhe tifozët e Tiranës. Po sigurisht, derisa ishin përgatitur me ato tymuset para ndeshjes. Tani Osmani, kur publiku i gjerë shef Gea në emision, nisi kërkesat. Ti nuk e di pse i ngjall njerëzve atë dëshirën e kohës fiksit, më ana koma mund për të vogël. Kërkesat mua po më shkruajnë këta çunat që kam në ekip se ne çfarë shkruajnë çunat për Gea? Jo, dikush thot merri numrin, dikush thot çka ka, si e ka emrin. Atëre për të kthej çunat, Gea çfarë lloj muzikësh e modës tani, më e rëndësishme. Çfarë po gjen pop këto janë? Çfarë është? Alban, lutem se kemi një DJ personal. Në varësi dëshirës. Jo, që të përputhet dhe me Osmanin. Osmani, do i bësh një dedikim bashkë me gocën, po çfarë lloj muzike që ta kërkojmë ndërkohë? Që është moderne tani që kërkohet. Po platine? Të e shef për latinë atë? Po do ta shikojmë më tash. Ai gjithë edhe me serenad. Bëj një mbyllje, lutem, si e bën ti? Hajde, si ato kode harta. Mbylljen e pjesës. Për të kthyer pjesën e tretë dhe në fund pjesës tretë për të pasur këtë latinën shpërthyse. Atëherë, do të rikthehemi shumë shpejt në pjesën e tretë me informacione të tjera dhe me kërcimin tim. Oh, kush është i zgjuar që ndron? Mirë.